Grupi i qytetarve protestoi kërkuan nga Prokuroria e Shtetit ndjekjen penale të Adem Grabovcit. Ata sot në hyrje të Prokurorisë së Shtetit vendosën pankarta me veprat penale të Grabovcit. Në këto dy pankarta të vendosura në hyrje të Prokurorisë së Shtetit, grupi i qytetarëve protestoi, numëroi veprat penale të Adem Grabovcit të evidentuara në përgjime telefonike të publikuara ditë më parë nga portali Insider. Rikujtojmë kërë prokurorit Lumezi, nenet 106 dhe 107, e sidomos këtë fundit i cili thot qartë, po citoj, nëse ndonjë pasoj që përbën element të veprës penale, shfaqet më vonë, afati parashkrimit fillon të rjedh nga jo kohë. Pra, veprimet e Adem Grabovcit prodhojnë pasoj për çdo ditë. Për çdo ditë prokurori jo kompetent, antar bordësh jo kompetent, e kush e di se sa zyrtar të tjerë që ai ka punësuar ilegalisht, marrin vendim e prodhojnë pasoj për jetën e qytetarëve të Kosovës. U kërkua që Adem Grabovci të ndiqet penalisht. Ka ardhur koha që prokuroria të dëshmoj drejtësim para qytetarëve të Kosovës, e jo në shërbim të klikës kriminale. Protestoj, do të vazhdoj të protestoj, deri në arritje në qëllimit përfundimtar. Dhe i ftojmë edhe qytetarët tjerë të na bashkangjiten, sepse ka ardhur koha të marrim në dorë sovranitetin, ashtu si që ka hije në kohën kur shteti është i kupuar nga klika kriminale. Ky aksion është vazhdimi formave të protestimit që ka nisur në fillim të javës, siç po thuhet, për të denoncuar korrupsionin.